Амо! О! Гуе! Не мама. Гуе! Po je një skuje që atëherë që bëra ato magjitë aty me atë filxhanin rreth llojit majtas djathas, magjestar su duke mos kam parë. Kam kanë në përbot. Kam kanë në përbot goni. Po e mendova faktikisht se vajte 2-3 javë që si e dukur e tash të ka dalë në përbot. Po po po. Po ku ke qenë? Ku ke qenë? Sot ton ditën jam sjell në përton botën. Po ton ditën jam sjell në ton botën. Po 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 po. Si i ke rënë botës rreth e përqark brenda ditës se nuk e kuptoj s'ma kap domethënë. Halo, halo me pasaportë në xhepim. I tash mrrito. Qa thua më? Po isha të Night Code në shpigon, të po në televizor. Po? Isha i zonën të Night Code. A të ashtë po shkeje të kaj oxën me nuse. Një të hyvë autobuzit, shkova të oxëa. Si e i mirë, mirë. Kua Beni, thamon? Beni... Beni kush është? Djali Arsë më? A, Djali Arsës, po? Beni thonë Milano. Po, mirë, thoshu një të marë bicikletën për Milano. Një minutë. Ashtë ti mos në trash. Mos na bëj sikur jemi në një tuf idiotësh për 7 minuta me biçikletë ti vajte Milano. Po po, me biçikletë oc, ishte teçë, kineze. Milano? Po, në Milano. A, që në Skova... idiot më duket. Ai tërmeti i fundit ja pas ka dhënë. Po shumë bukur, në rregull, e vazhdojmë. Si ishte Milano, më qafsh? Po mirë, më mirë thash po ta kaj Benin, po u zgënjeva shumë goni aty në Milano. Kam një ide me këshpia mod se ku dion. Aja da... pjaca duomo, kështë pot pare. Da njerës aty të blitë tesha të gobi, kërë i 10 metrë është kështë kështë lipsë në drotuar, si me kënë Shqipni i mërë burë. Milano? Po, mërë burë. Gjire, ma shumë shqiptar kështë aty e se këtu. Ves një kam një të fol italisht. Qa thoshte? Spageti. Po pasaj? Iga, nuk e takova Benin hys, thosh pa ta ka i Benin kur të kthehëm. Po. Thosh pa ta ka i herë Zanin Paris. Kë? Zenin. Zeni kush është? Djali Arts, tjetër. Tjetri. Vajte në Paris. Po, po, një të hyj biçikletën në Paris, për gjysë. Biçikletë edhe në Paris, a? Për gjysë. Po, se janë budallënk ta ikin në avion, e çuditshme ti. Nuk din ku më çu lek. Po, ta nga Milano në Paris me biçikletë sa ishte? Gjysë orë me trafik tranum. Ishte gjysë orë. Gjysë orë, a? Po. Lëj dhe aty në Paris, u zhgënjeva aty kon. Edhe Parisja, kula e fel, top, top. Aba e si shtyllë aty, ishim lal dhe elektrisisa, ishim lal dhe elektrisisa aty. Me ato lamba tjeta shtë. Ma, kot... Paris, koti ma? Paris. Mes Parisit u shqit lakna në trotuar. Për ku, ma? Lakna më lakna të shqit. Në Paris? Po në Paris, për bu. O, sa do iki atë për si avleka. Në televizor ma duke i bukur fort. Jo, ma, ika për aty, ja futa për Berlin. Me që mra bicikleta ndurë. Ka Paris i shkome në Berlin? Po. Me bicikletë? Po. Sa e bëre? Po jo, treqere i kurët, diqa këshu. E ndjeve të tërmeti në fundit ti? Jo. Se këndjeve. E fajte në Berlin për sa shkove? Berlin, treqere i kurët, diqa këshu. Treqere paska e shkove. Se unuala me fry bicikletën, se mu shfry. A, ti ishte që fry bicikleta. E Berlin i gënë më duke i bukur fort. I bukur Berlini? Më duke i bukur fort. Bukur, e? A si gjohë, alo më lëshin kanoqe, imaginën, mes Berlini të më lëshin kanoqe. A më tani mos nga që më në vërde. A din që i thoshin kanoqe vetë gjermanisht? Jo, nuk e di, ha. Hoj dhe hegra sobra bakra kanoqe. Hej! Shqip mërë mërë! Si me kënë Shqip mërë, si me kënë Shqip. Ua, sa shumë jemi. Vëse po është i Gjerman? Jemi shumë në Shqiptarët, sinqerisht, më kanë thënë dhe të tjerët. Kalablëk, kalablëk. Kalablëk, po. I ka më mërzit alë aty, si ishte gjo. Thosh përshkej e takaj Cenin. Po, Cenin kush është? Cenin Pekin, Djali Oc. Tjetëri. Tjetëri, po. Ate dhe në Pekin? Po, po. Po Pekin i sa ishte nga Berlini me biciklet? Teshti aty me të rajt, 7-8 minuta, maksimumi. A biciklet e kem, mërë? Kineze. Kineze? Ta mënë për Pekin. Për Pekin? O. Po Pekin ja dhe Kinez, ja. Bukur, bukur, e si Kinez nuk po është aty. Bukur, mu shqiptar ishte këtë. Qarë thua, ma? Mu e shumë Kinez kam po atë me drezja, kur po të shku me blej i polë këpucë. Se sa në Pekin? Bo, ma s'ki ishte. Ves... Ves një femën bukur po është, i fola unë asoj. I fola kinesë shë, se e i dhja, 2-3 fjalli di... Po, për shumë... Ni hao, i thoshën. Ni hao, që? Ni hao, dhe me thonë si jeni. A, ni hao. Po, ma kësaj shqipa jo. Ha e ti, tha. Jo. Ma kësaj shqipa jo, ma futi shput. Qa thua, mo? E... Po, ta pas ka thonë shqip fare, mo? E, shqip, më tha, jam e mardu me, më tha, pa ta bi gustin i tash. Gust, që duket burre, ako diun, ala ermin si grësht, gust. Ja, po, ta vrap, po, gën, ja vrap, po më rritan Manhattan në kom.
U bajte më? Manhattan më New York. Ash New York. Po, nga Pekini në... Po, me sa e bërë me Evropë? Ka mes shumë, një qere kuret. E ke bërë Manhattan. Po, s'kret mo. Ja, tje grata qelat Manhattan i... Qa grata qelat është da qister në përmi të rrotës aty, ju kishtë thonë bashkija me i hek se puna e tërmeteve e gjona për... Manhattan? Po, në Manhattan, mo. Qëpar tu, mo? U mërzita, mo, dhe një të hypër bani të ardha këtu. Po, pi i këtë birri tu. Me ty. Ky ka kaluar tërmetet njëra pas tjetrës edhe... Tani që të dalim nga magjia. Po. Si brodhe në përbot ti dhe pastaj hype urbanit erdhe këtu nga? S'po e kuptoj. A kisë qefti? Po kam qefti dhe unë tash ti zbotën dhe unë, kështu si puna jote për 7 minuta atje në Pekin. Po si? Si, mama, ke ma trego. Se na të na bëre budallëj, mua dhe publiku në sallë. Po jo mor burr. Doni ju të shëtisin botën? Ha na thoj formulën. Shkën se anër një të hyp urbanit koms. E hyp urbanit mrin koms. Edhe në kamës? Po në kamës qojnë ta në rrugë të botës.